Pyetje: çfarë rëndësie ka namazi në jetën tonë? Po, namazi është lidhja më e ngushtë e robit me Zotin, dhe gjithashtu shprehja më e qartë dhe më e dukshme e nënshtrimit para tij. Allahu madhëruar na ka njoftuar në Kur'an se i ka krijuar krijesat për të adhuruar atë, dhe ka thënë: "O ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun", nuk kam krijuar gjindet dhe njerëzit veçse për të më adhuruar. Janë përmendur këto dy krijesa, por në fakt është një gjë që na shoqërojnë të gjitha krijesat e tjera. Allahu madhëruar thot në një ajet tjetër: "Wa ma min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum." Nuk ka ndonjë gjë veçse e madhëron Allahun e madhëruar, po ju nuk e kuptoni adhurimin e tyre. Kështu, çdo gjë, bim, sende, krijesa me shpirt, krijesa pa shpirt, gjind, me lajke, njerëz që të gjithë adhurojnë Allahun e madhëruar, dhe ky është qëllimi i krijimit të tyre. Në lidhje me sojin tonë të krijesave, namazi ka shumë rëndësi, sepse kemi dy karakteristika që në bëjnë të detyrueshme lidhjen me Zotin tonë. E para, jemi krijesa me nevoja dhe kryeja e tyre është tek Zoti ynë. Ne kemi nevojë të ham, të pim, të vishemi, të strahohemi, e tjerë, dhe që të gjitha nuk ndodhin vetëm me dëshirën e Allahut madhëruar dhe gjithashtu me ndihmën e tij. E dyta, jemi krijuar me një boshllëk në shpirt që nuk plotësohet vetëse me adhurimin e Zotit tonë, siç thot Allahu madhëruar në Kur'an: "Ela bi dhikrillahi tatma'innul qulub", a nuk qetësohen zemrat e njerëzve me përkujtimin e Zotit tyre. Domethënia e kësaj që thash kuptohet kur robi qëndron larg Zotit tij, atëherë çdo gjë rreth tij do ndryshojë zemra e tij, nuk do kryhen nevojat e tij, dhe gjithashtu do ndryshojnë lidhje me të edhe ata që e shoqërojnë, për njerëz apo për çdo gjë që ka përreth, sepse kjo botë është në drejtimin e Allahut madhëruar, deshem apo s'deshem ne, ai është Zoti i saj dhe ai e drejton atë. Kur qëllimi i tij nuk realizohet, atëherë që të gjithë të urrejnë. Kështu jeta pa Zotin ton bëhet shumë e vështirë, dhe nuk është vetëm kaq, por siç na ka njoftuar profetët e Allahut madhëruar dhe po ashtu librat e zbritur prej tij, është se ka edhe botë tjetër, bota e ahiretit. Në atë botë njeriu do merret në llogari për atë që ka vepruar në dynja dhe për çfarë nuk ka realizuar qëllimin e Allahut gjatë jetës tij, dhe pastaj ose dënim ose shpërblim. Namazi është ndër adhurimet më të rëndësishme për ne, sepse është bisedë mes nesh dhe Zotit ton, gjë që nuk e gjen në asnjë lloj adhurimi tjetër në këtë formë. Prandaj Allahu madhëruar thot: "Inna s-salata kanat 'ala al-mu'minina kitaban mawquta", vërtet namazi për besimtarët është detyrë e ndarë në kohët e caktuara, dhe e lidh namazin me besimin, sepse është gjëja më e dukshme që e shpreh atë për besimtarët.